studio në pjesën e dytë do të vazhdojmë të qëndrojmë tek fusha e futbollit, por do të presim një personazh shumë të veçantë. Kemi për herë të parë në studio. Ai është një futbollist i ri. Në fakt ka 13 vite që luan futboll, por ka nisur shumë herët. Duke ecur në gjurmët e teatrit të tij të famshëm Iglitare. Është djali i Iglitares, i cili ka filluar karrierën e tij si futbollist. Aktualisht ai luan me ekipin e U19 të Lazios dhe ne do ta kemi sot në studio për ta intervistuar për herë të parë. Vjen Etienne Tare. Presim. Etienne, mirë se erdhe. Si je? Sa kënaqësi që të kam në studio. Faleminderit. Gjan shumë nga babi, ke marrë shumë nga babi, po dhe nga mami, kam përshtypjen, ha? Po ngjyrat bjon si babi si igli. Një futbollist i talentuar, të cilit urojmë suksese maksimale. Faleminderit. Është kënaqësi që të kam në studio. Të ftoj të ulesh. Është herë e parë që Etienne del në një studio televizive, kam përshtypjen, i ftuar në Shqipëri apo jo? Po. Është herë e parë që ti je këtu. Etienne Tare ka 13 vjetë që luan futbol, pra sa vjetë që ke nisur Etienne të luash? Kam qenë 6 vjetë ku fillova futboli me Lazio, edhe tani 13 vjetë që jam në Lazio, edhe po, do filloj, kam filluar shumë shpet. Edhe kështu, po vetëm këtë. Është emocion të kesh se duket që kur e shenë në pamje, duke të saj pasionuar është futbol, është për futbolin edhe për sportin. Nëse dalojnë vërtet njerëzit që janë dedikuar totalisht sportit, edhe ti kam përshtypjen unë, kjo është ndrajot e mëjë madhe, apo jo ke njësur që herët edhe që limi ytë është që të bësh një futbolist i skuadrave të mëdha. Ne ta urojmë, por kemi përgatitur fillimisht një profil për Etienin, e shojmë dhe këthemi studio. Etienne Tare është djaloshi 19 vjeçar shqiptar, një emër premtues në futbollin italian. Ndoshta jo rastësisht, pasi në ADN-n e tij pasioni dhe talenti për futbollin janë të trashëguara prej babait të tij, futbollistit të njohur Igli Tare, i cili pas një karriere të suksesshme është angazhuar si drejtor teknik i një prej klubeve më të njohur sportiv në Itali. Etienne e ka nisur rrugëtimin e tij në botën e futbollit që kurse ishte ende fëmijë. Tashmë prej 13 vitesh luan futboll dhe vitet e fundit është pjesë e ekipit të skuadrës U19 të Lazios, në pozicionin e sulmuesit, njësoj si i ati ka luajtur dikur. I lindur në breshja të Italisë, nga një baba shqiptar dhe një nën gjermane, Etienne e sheh veten të lidhur ngushtë me futbollin shqiptar. Ai aspiron që një ditë jetë pjesë e kombëtares shqiptare, ku fal talentit, punës së tij të disiplinuar dhe dashurisë që ka për sportin më popullor në botë, ai synon të spikasë si profesionist i botës së futbollit ndërkombëtar, duke ndjekur hapat e babait për të zhndruar një idhull për tifozët e tij. Kjo është një përmbledhje për Etienin. Jam e sigurt që kur ta kemi herën tjetër në program, kush e di sa e gjatë do jetë CV-ja e tij, sepse duket që është vërtet një njerëz i cili premton shumë në kampionatin italian apo jo. Po. Në Shqipëri ndërkohë besoj ke ardhur për të parë ndeshjen, finalen po. E mbrëmshme, si të duk një koment të parin. Unë jam tifoz i Lazios, kështu që kam ardhur vetëm për çef, se më pëlqen shumë futbolli. Kam ardhur me babi, me kushërinë të mia. Edhe, si thash, jam tifoz i Lazio, kështu që... Nuk ishte një emocion të veçantë. Jo, ishte një emocion i madh për mu që kam bërë këtë ndeshje në Shqipëri. Edhe kam qenë shumë i kënaqur që kam bërë në Tiranë. Që kjo ndeshje u zhvillua në Tiranë. Etienne ndërkohë është i lindur në Itali dhe rritur në Itali gjithë kohës atje, kështu që ama shqipen e fletë shumë mirë, bravo. Më mësova avash me babi. Bravo, sepse, shiko, mamane ka Gjermane, mamaja nuk beso që di Shqipë. Jo. Nuk di Shqipë, do më thëmë me mamaj Gjermane, do më gjuaja në nësë Gjermanishtja. Ndërkohë është babaj, i takon merita totalisht babaj, tiglit për shqipen e pastër që fletë Etienne sot, bravo, bravo, të lumtë. Pse të pëlqen futbolli, më thuaj pak, çfarë është futbolli për ty? Kam pasur babi futbolist edhe kam lindur me këtë pasion. Edhe kam akoma një rrugë shumë i gjatë para, po thash, kam në gjak edhe ne kam në DNA. Prandaj më pëlqen shumë futbolli për shumë ana, se nga ana me tifoza, me këtë emocionin që kanë në fush, edhe më pëlqen shumë stërvitje, edhe po, më pëlqen për këtë gjëra. Sa servitesh në ditë? Sa orë servitesh? Si është dita jote? Unë filloj në mëngjes në orë 7:30 me uzjojnë, pas taj kam 2 orë palestra në shpi me trenerin tim, edhe në bas dite kam akoma 2-3 orë me ekipin tim e Lazios në Formello.
Mm-hmm. Po. Dhe cila është ëndra jote më e madhe, domethënë si e imagjinon, cilat janë ato ëndrat që sheti ndoshta natën, ndoshta kur ëndron të ardhmen tënde? Nuk e kuptoj. Ëndra. Ëndra është sogno, il tuo sogno più grande. Po, sogno im është që dolos në një në ekipin e parë Lazios. Aha. Po edhe në një ekip i mirë si në Europë, e kam këtë dashuri. Edhe një dashuri tjetër është që dolos me kombëtarin e Shqipërisë. Ah, sa e bukur kjo. Pra nëse kombëtarja do të të ftonte, ti nuk do ta diskutoje dy herë, apo jo? Ëh, do doje që të do vi direkt këtu në Shqipëri, do marr avionin dhe do vi direkt. Shumë e bukur Duart Rokitje. Bravo Etienne. Mirë, në media kur lexon të flitet për ty në përgjithësi të thrasin Igli Tare Junior ose në gjurmët e teatrit, Etienne që po ecën në gjurmët e teatrit. Ti si e përjeton faktin që baba yt një sportist shumë i njohur në Itali ka bërë një karrierë shumë të rëndësishme në Itali, hyn vërtet e një personat e rëndësishëm të botës së futbollit italian. Pra, i talentuar si sportist, po dhe edhe i mençur, si një profesionist i vërtet, një menaxher i shkëlqyer, ka rezultuar Igli Tare. Ti si e sheh veten në gjurmët e ti, si djali i ti? Është një bjemë shumë e vështirë që e kam, po unë besoj që deri tani jam djali i Igli Tares, po duhet punoj, kështu që duhet në 2-3 vit, do them që Igli Tare është babaja i Tienit. Po, ta them të vërtet, s'kam shumë presion me këtë bjemër, se jam shumë i knaqër që kam një babi si Igli, jemi shumë i lidhur bashk, edhe kam një... s'kam problem me këtë bjemër, po do punoj akoma me shumë, kështu që, si të thash, duhet jesh babi e tjeni, jo, e tjenë... Ta bësh akoma më shumë krenar, babajnë tënë. Ne i kërkuam Iglit të na jepte një mesazh për ty sot publikisht, edhe i ka diçka për të thënë. Le ta ndjekim, Igli Tare për djalin e ti, Etienin. Qa e ti, e di që sot je në emisionin e rutinës, dhe ty është duhe dhe kështë të shikërën të tjepja një mesazh si baba dhe si shokë. Si baba, jam njeri më i lumtur në botë, sepse Zoti më ka dhënë atë dëshirën time, më ka përcuar dëshirën për atë djalë që je, për edukatën, për respektin, për dashurinë që ke për familjen dhe për Shqipërinë. Dhe si shok, do të doja që të gjesh rrugën tënde, në jetën tënde, dhe të mbash gjithmonë kokë lartë, sepse i djalë që e meriton, dhe do të di që kudo që t'jem, do jem gjithmonë pranë të e, për që fojë dhe t'put fortë. Okej, okay, qa. Mesaj shumë i bukur, këshilla shumë të bukura, duhet të të këtë dhe në gjithmonë, Igli, këshilla, po jo? Po. Gjatë gjithë kohës që je marë, që kur ke njësur besoj të merësh me futbol? Po, me dimon shumë babi, edhe jam shumë i knaqë që është babin të thash, se me dimon nga nga mentale, nga nga në fush, me dimon shumë, edhe është një gjë shumë të mirë që shumë të tjera nuk kanë, se babi ka pasur eksperiencë në futbol edhe me dimon shumë. Dhe pa diskutim që si një menaxher i shkëlqyer që është Igli edhe për djalin e ti pa tjetër që ka këshilla të posaçme, po që unë besoj që të gjithë sportistëve ja jep, me gjithë sportistët që ja i sot punon, të dha disa këshilla këtu pa tjetër, po cila është ajo që të ka përmendur më shpesh edhe që ti është e para që kujton gjatë gjithë jetës tënde, kur je në fushën e futbollit? Më tha, mos mendoj, mos më shiko fare, më tha, se gjithmonë kur jam fush, unë më shikoj, kam losur mirë sot apo jo, po, e tha, riort në fush, je djali shumë i fort, në futbol, je djali mirë, duhet hecësh për rrugën të ndë gjithmonë, edhe më tha, që s'ke nevoj për mu, më tha, po, për gjithë shka që tu, që ke nevoj, fol gjithmonë me mua. Pa tjetër, si çdo prind. Por që Etienni është edhe njëherë, thash, një nga të rinjtë të talentuar në kampionatin italian të rinjve dhe që ne urojmë të çojmë tek kampionati të rriturve, apo jo, tek skuadrat të rriturve. Është një foto e jotja me një, ndoshta me futbolistin më të njohur, më të famshëm, Cristiano Ronaldo, në të cilën ti ke shkruar idhullim. Është idhulli yt Cristiano Ronaldo? Po, se është idhullim se edhe ai ka punu shumë, ka fillu nga zero, edhe ka punu shumë e është arritur tani në këtë level, vetëm për punë. Edhe prandaj është idhullim. Messi është një lojtar tjetër, Messi është lindur me këtë kualitet që ka. Po Cristiano Ronaldo ka punu shumë edhe...
Pra, për të kuptuar, pra, Messi është i talentuar, është i lindur me talent, është se Cristiano Ronaldo është bërë i tillë vetëm në sajtë të punës. Po, po, se për mua, thash, Messi është lindur me këtë kualitetin që ka, me këtë forcë që ka. Cristiano Ronaldo ka filluar nga zero dhe ka arritur tani në këtë level që është vetëm për punë. Dhe këtë me ndihmon shumë edhe për mua, nga ana personale, që do punoj shumë edhe do rri edhe unë me lartë. Ti e sheh si një model frymëzimi apo jo Cristiano Ronaldon? Unë uroj që të bëhesh si ai, ë? Se një djalë i ri po dhe me kom në tokë. Edhe kjo është shumë e rëndësishme. Ai djali i vogël aty? Kush? Në foto që ishit të tre? Vllai im. Është vllai jot, se ke një vllai më të vogël. Edhe ai të ngjan, më duket mua, ë? Më shumë mamit. Më shumë mamit, nga larg jam. Ja ku jeni të dy. Keni diferencë bash, sa vite keni diferencë? 9. 9 vite. 9 vite. Ngoda diferencë. Kështu që si është marrëdhënia juaj sot? A i të ndje kur ke ndeshje, të vjen? Po, vjen gjithmonë, është tifozi im numri 1. Vjen gjithmonë me mua, rrim me mua gjithmonë. Sigurisht, për vllajin e madh, pa tjetër. Po, a i ka pasion futbolin? Po, a i luan me Lazio me U10. A, luan dhe a i? Po, e luan edhe i, ka fillu, të një është 3 vitë që ka filluar me futbol, edhe të thënë të vërtet, nuk është i keshë, shumë me pëlqen mua. Të pëlqen, e urem që dhe a i ndoshta të ketë një rrugë të sukseshme. Mirë, vjen shpesh në Shqipëri? Po, 2-3 herë për bitë jam këtu. Vjen, se kam familja edhe me pëlqen shumë Shqipëri. Ke gjyshërit këtu? Po, kam gjyshë dhe nëna që jeton këtu në Tiranë, edhe kam kushërim që jeton në Blorë. Për ndaj, kër jam këtu në Tiranë, jam këtu për të takohë sa shokët e mi, familja edhe pasaj edhe një shikë qëtë. Të pëlqen Shqipëria kër vjen, argëtoesh? Shumë. Kalëm bukur këtu, o? Po, shumë i bukur, me përshin shumë. Po, në një shoqe, nuk e ke... Këtu. Këtu, ke në një shoqe shqiptar? Jo, s'kam. Jo, nuk e shoqe shqiptar. Po, gjithësi, zemrajote? Zemrajote si është në këtë moment? S'ka, jam single. Jam mirë, akoma. Për të gjitha vajzat që po ndjeki në këtë moment, e tjenë një single. Por, unë jam e sigur që fokusit kërësor tani është futbolli, apo jo? Si e gjenë kohë, si e gjetur këto ekuilibër, me s'kohës tënde të lirë, se si një ri që ti je, pa tjetër që ke dëshirë të arktohësh, edhe të kalosh kohë me mishtë. Por, nga nga tjetër, duke shumë i fokusuar tek profesionit, tek fusha që ke zjedhur, tek futbolli. Si se ti jam shumë i fokusuar, ku kam pushim, normal që kam një qiko për shokët e mi, për familja, po ku jam në sezon, në futbolit që kam ndeshje, jam shumë me fokusuar, me stërbitje, jam shumë në krevat, jam në orën 8:30 në darkë, s'kam shumë kohë për shokët e mi, po... Ja, ta dëgjoj mirë këtë, se ne në Shqipëri flem pak si vonë, edhe më të vejgjit flem më vonë. Imagino, në 8:30 në mbrëmje ti flem, për regjim. Po, 8:30. Që që, se thash, në orën 7:30 kam ufizion në mëngjesë dhe kam shumë stërbitje. Dhe kështu që trupi im është i mirë. Po, është në formë, duhet jetë në formë me energji, kështu që gjumi pa tjetër shumë i rëndësishëm. Gjumi, dieta ushqimore, regjimi për një sportist, besoj unë është fundamental, apo jo? Nuk është i lehtë, po, thash, kam këte pasione dhe duhet arri lartë, edhe kështu që duhet të dedikosh shumë kohë për futboli, edhe për stërvitin. Bukur. Të arish pa tjetër lartë dhe ta te kalosh edhe babajnë tëndë, dhe akoma më i famshëm të bësh në Itali, po edhe në botë. Edhe unë urej dhe njerë që ëndrat e tua të bëhen realitet, dëshirat e tua, po e rëndësishme është që është një djalë i ri cili e kupton shumë mirë vlerën e punës. Edhe në momenti që e ketë qartë këtë gjë, jam e sigur që çdo sukses bëhet shumë i prekshëm për ty. Edhe ta urej me gjithë zemër që të arish majat. Ishte kënaqësi që të patëm në studio, ta bëjmë një foto me Tjenin, pastaj ta kemi se mund të na shërbej, mund të vinë një ditë që të jetë Tjeni si Ronaldo dhe do ta tregojmë atë foto, ne këtu kam dalë me Tjentaren. Të falenderoj shumë që ishe në studion tonë. Të uroj sukses edhe një herë. Faleminderit, shumë faleminderit. Kemi publicitet.